Kushta, kushta që s'ndjet? Po, atmosfera nuk është që ka qenë. Pa ka shumë. Tek njerëzit e afërt, sigurisht që bëjmë vizita, por më pak. Edhe vizita më bëhet në kafe sot. Nuk mund të them më keqë, por edhe më mirë nuk mund të them, gjithsesi çdo kohë ka bukuritë e saj. Normal, ato janë përgatitur, që nga gjelideti, baklavaje, që nga do tjerët. Po, jo si diku më para, në qikë më të kubizuara. Është si heshtë, është ditë e gëzueshme. Njësoj, po thuajse. Mos të harrojmë se jemi në luftën e tretë botërore, po duke sigurisht luftë. Edhe kjo, pavarësisht nga situatat globale, evropiane, edhe kombëtare, edhe shqiptare, shqiptarët aq janë në formë për ta festuar. Jo, ndjehet më bukur. Shumë më bukur ndjehet. Si asnjëherë. E pas kanë zbukuruar ka shumë sa u knoshke kur e shafake. Baklava ne këmbo, speciale. Neve një loje festojmë.